Fryti i së vërtetës. Fjalët e Elohimit në zemrën e dikujt. Mënyra e jetës. Zbulesa 4, 3. Hebrenjve 10, 20. 21. Fryti i së vërtetës. Zemra. Hiqni të pavërtetën nga zemra juaj dhe bëjini tokë të mirë, mbillni farat e së vërtetës dhe jepni fryt duke kultivuar të vërtetën. Rikthimi i tokës. Gjeni të pavërtetën që Bibla thotë të hidhni ose të mos bëni, hiqeni nga zemra dhe bëjeni tokë pjellore. Mbjellja e farave të së vërtetës. Gjeni të vërtetën që Bibla thotë të ruani dhe mbillni farën e së vërtetës në arën e zemrës të bërë me tokë pjellore, kultivoni atë dhe jepni frytin e së vërtetës. Fryti i së vërtetës. Fryti i së vërtetës. Projekti. 1. Projekti, hidheni. 2. Projekti, mos e bëj. 3. Projekti, mbaje. 4. Projekti, bëje. Iv, projekti, bëje. Nxirreni të pavërtetën nga zemra juaj dhe bëjeni tokë të mirë. Mënyra e jetës. Zbulesa 4, 3. Hebrenjve 10, 20. Jakobi 1, 9. Dhe vëllai më i poshtmë le të madhështohet në lartësimin e tij. Jakobi 1, 10. Dhe i pasuri në uljen e tij, sepse do të shkojë si lule bari. Jakobi 1, 19. Prandaj, vëllezërit e mi shumë të dashur, çdo njeri të jetë i shpejtë në të dëgjuar, i ngadalshëm në të folur dhe i ngadalshëm në zemërim. Jakobi 1, 22. Dhe bëhuni bërës të fjalës dhe jo vetëm dëgjues, që gënjejnë vetveten. Jakobi 2, 12. Prandaj të flisni e të veproni sikurse të duhej të gjykoheshit nga ligji i lirisë. Jakobi 3, 13. Kush është ndër ju i urtë dhe i ditur? Le të tregojë me sjellje të bukur veprat e tij me zemërbutësi të urtësisë. Jakobi 4, 7. Nënshtrojuni, pra, Perëndisë, kundërshtoni djallin dhe ai do të largohet nga ju. Jakobi 4, 8. Afrohuni te Perëndia dhe ai do t'ju afrohet juve, pastroni duart tuaja, o mëkatarë, dhe pastroni zemrat o njerëz me dy mendje. Jakobi 4, 10. Përuluni përpara Zotit, dhe ai do t'ju lartësojë. Jakobi 5, 1. Dhe tani ju, o pasanikë, qani dhe vajtoni për të këqijat që do t'ju zënë.